Nën patronatin e kryetarit të komunës e Prizrenit Ramadan Muja dhe detyrisë e turizmit, nga sot filloi java e turizmit 2016 në Prizren, javë ndërkombëtare që do bën përfaqësues të shteteve të rajonit dhe vetë Evropës. Këtë javë sot e ka hapur i pari i komunës Ramadan Muja, ku para mysafirëve të shumtë kryetari Muja i njoftoi për historikun e këtij qyteti, duke filluar nga trashëgimia si kalaja e deri tek prodhimi i armëve që dikur këtu prodhoheshin e shitishin gjithandaj shteteve të Perandorisë Osmane. Kurse ajo që më bën të ndihem krenar është fakti se Prizreni ka nxënës aq sa ka tër shteti i Malit të Zi, ka potencuar kryetari Muja. E për zhvillim ekonomik kemi ndarë 84 hektar si përfaqe për zonë industriale dhe jemi në prag të fillimit të ndarës së parcelave për investitor vendor dhe investitor nga bota e jashtme. Unë po them se do të ngjallet ekonomikisht sepse ka qenë i zhvilluar në pikpamje ekonomike, sidomos në shekujt 18, 19, po edhe në të 20. 19 në vërë një moment në shtetin e Prizrenit është prodhuar një numër i madh armësh punëdore, të cilat janë shitur gjitha tregjet e Ballkanit në territorin e Perandorisë Osmane, në Egjipt, në Sudan, po deri edhe në Indinë e Largët. Kurse drejtori i drejtorisë së turizmit, Haxhi Seferçaj, me këtë rast tha se ky panajër ka për qëllim promovime turistike të Prizrenit, ku tha se Prizreni ishte qytet i rëndësishëm dhe duke u bazuar edhe në monumentet e lakmushme, me të drejtë mban epitetin Prizreni qytet muze, ka theksuar drejtori Seferçaj. Java e turimit, që do të mbahet nga 23 deri në 27 tetor, e organizuar nga drejtoria jonë, ka për qëllim primar promovimin e vlerave turistike ndërkombëtare dhe ngritjen e kapaciteteve turistike të komunës së Prizrenit. Prizreni, qytet i vendosur rrëz maleve të Sharit, që janë shpallur park nacional, në të dy brigjet e Lumbardit dhe në kryqëzimin e rrugëve të rëndësishme tregtare mes lindjes dhe perëndimit, qyteti Prizrenit gjatë historisë ishte i njohur si qendër e rëndësishme kulturore, ekonomike e diplomatike. Të jetë në funksion të ruajtje e kultivimit dhe prezentimit të vlerave të trashëgimisë kulturore, materiale dhe shpirtërore, qyteti i Prizrenit shansin e vet e projekton edhe në zhvillimin e turizmit si veprimtari ekonomike profitabile. Prizreni është vend të veçantë në historinë e lëvizjes kombëtare shqiptare. Lidhja shqiptare e Prizrenit ishte përpjekje serioze për mbrojtjen e integritetit tokësor dhe identitetit kombëtar të shqiptar. Java e turizmit të Prizrenit 2016 mbahet nga 23 deri me 27 tetor 2016.